Hulumtimi të cilin Betimi për Drejtësi e kishte publikuar në maj, ju kishte penguar disa prej adoleshentëve që janë në këto grupe. Ju kisha thonë mos më mirë me kësi senër se po bini dëshmor. Qa moti po ju thua me shtin që ato grupe i mu të ja u dek dhe ja u me policia me krej. O granimin ka me ta se dekrin të mvar ka me ti o i Pra kjo është gjuha që përdoret nga të rinjt, por sa është në lupën e policisë ky aktivitet i të rinjve në rrjetet sociale. Para se Betimi për Drejtësi të zhvillonte hulumtimin për këtë fenomen, nga Drejtoria Rajonale e Policisë në Mitrovic Jugo, thuajse nga këto grupe në Snapchat ishin arrestuar 3 të mitur për armbajtje pa leje. Kurse në përgjigjen e dhënë më 18 qershor 2025, kjo drejtori ka bërë të ditur se vetëm në zonën e Skenderajt, për postime në rrjete sociale janë iniciuar 5 raste dhe arrestuar 9 të mitur, të cilët janë nxënës të shkollave të mesme. Policia në këto raste kishte konfiskuar armë zjarri, thika e mjete tjera të rrezikshme dhe rastet janë iniciuar për armbajtje pa leje. Për publikim të një video duke shtënë me armë, është arrestuar edhe një person në Leposaveç, ku më pas i është konfiskuar arma e një arsenal fishekësh. Prokurori Shpëtim Peci, i cili trajton rastet në departamentin për të mitur në Prokurorinë Themelore në Mitrovic, thotë se këtë çështje kanë ngritur edhe në kolegj të prokurorëve. Unë kam po edhe në emisionet e kalume t'juja që keni përfshi këtë temë dhe këtë temë kemi diskutuar edhe në kodët të kolegjiumit që kemi pas ne si Prokurorinë Mitrovic. Jemi në dieni të ekzistimit të grupeve jo vetëm në Skenderaj, mirë po janë grupe të njëjta që mundën me u paraqit edhe në regione tjera. Ne kemi fillu me i gjurmu këto grupe, me i hetu këto grupe, në kuptimin e identifikimit të personave. Me gjitha të sfidat që na u paraqiten në teren janë që është bajagi problematike me identifiku në bazë të juzerave ose përdoruzve që ata përdorin në momentin kur hapin në llogaritë të caktuara. Mirë po, zakonisht tashmë është bo një farë lloj trendi që të njëjtat me i përdor më shumë në rrjetin social TikTok se në rrjetet të tjera sociale.